Jemi së bashku për analizë të kantikës Feri nga Dante Alighieri. Do të flasim për një nga veprat më interesante të humanizmit, do të flasim për një nga veprat më interesante të rilindjes dhe sigurisht do të jetë vepra komedia hynore, por në fakt nga komedia hynore ne do të flasim vetëm për njërën pjesë që do tjetë pikërisht Ferri. E gjithë poema, komedia hynore, ndahet në tri pjesë të mëdha, që i përgjigjen doktrinës kristiane, tri pjesëve të botës së përtejme. Dhe këto tri mjedise të mëdha janë Ferri, Purgatori dhe Parajsa. Komedia hynore, në fakt, është një poem didaktike. Pra, në momentin kur Dante Alighieri do t'a shkruante Ferrin, do t'kishte parasysh që t'u tregonte njerëzve se nëse ju më katoni, atëhere vendi juaj është në ferr. Nëse ju kërkoni falje për para se të vdisni, atëhere vendi juaj është në purgator. E nëse nuk më katoni, atëhere vendi juaj do tjetë në parajs. Se cila nga këto tri ndarje do tjenë të ndara pikërisht në kantika, këto quen kantika. Çdo kantik e poemës është e përbërë nga 33 këngë. Ne do të flasim për numerologjin, sepse kjo vepër ka elemente shumë interesante për shkak të numrave të përdorur edhe simbolikave që autori ka dashur të japi përmes përdorimit të këtyre numrave. E pra, ne në fakt nuk do të flasim për gjithë komedinë hynore, por ne do të flasim për vetëm për njërën pjesë që do të jetë pikërisht Ferri. Përse Dante e titulloi komedia hynore? Në fakt, ai u mbështet në teorinë e letërsisë që vinte nga letërsia antike greke, ku një vepër e cila fillon të keq dhe mbaron të mirë, atëre ajo quaj komedi, pavarësisht se nuk ka asnjë moment që në këtë vepër të ketë të qeshura. Është një vepër e cila ka vlera të jashtëzakonshme për ta bërë njeriu më të mirë në rrugëtimin e tij jetësor. E pra, do të jetë një rrugëtim që Dante do ta zhvilloi së bashku me personazhe të cilat ai zgjodhi vetë, personazhe që janë të njohura për ne dhe do ta iluminojnë atë në këtë udhëtim kaq të veçantë, gati të pazakontë, por që do të jetë kaq real me mënyrën se si Dante e ka përshkruar. Kështu Dante në Ferr dhe në Purgator do tjetë së bashku me poetin e famshëm romak Virgilin, ndërsa në parajs, ai do tjetë së bashku me të dashurën e ti të zemrës, që do tjetë Beatricia, sepse ai e gjykon të Beatricen si njeri unë pa mëkate e ishte vetëm ajo që mund t'a udhëhiqte në udhëtimin në parajs. Letë shikojmë se në fakt çfarë ndodh në këtë vepër. Atëherë, qëllimi i poemës lidhet me aspiratën e poetit. Kështu, ai duket se ka një dëshirë që ta përsos njeriu. Ka dëshirë që ta mësoj njeriu të çlirohet nga mëkati, të përsoset moralisht, të gjejë rrugën e drejtë për të takuar Zotin pas vdekjes dhe largimit nga toka. Ndërsa çfarë do të paraqes? Poema duket se ka një veprim të ngjeshur dhe ajo paraqet fatin e njerëzve pas vdekjes së tyre, pra në botën tjetër, dhe gjykimi që i bëhet çdo njeriu për veprimet që ai ka bërë në tokë. Edhe pse duket si një vepër me karakter fetar, dhe sigurisht në këtë nuk e mohojmë dot, aty ka elemente fetare, ne du të themi që veprën do të shikojmë për aspekte shumë të larta se sa kaqë. Pra, ne jemi në
epokën e rilindjes, në momentin kur studiojmë Dante Alighierin, apo veprën e tij komedia hynore. Por jemi pikërisht në momentin kur tashmë ka filluar të lulëzoj humanizmi, ku në qëndër të letërsisë vendoset njeriu, me të gjitha elementet e tij, ku vendoset pikërisht mendja njerëzore, forca e kësaj mendjeje, dhe njeriu e ka fatin e tij në dorë, pikërisht për të rrugëtuar në këtë jetë që i është dhënë. E pra, pikërisht, synimi i Dantes ishte që përmes veprës së tij, ai t'i tregonte njerëzve çfarë duhej bërë dhe çfarë nuk duhej bërë, dhe cili do të ishte vendi i njeriu në rast se ai do të mëkatonte. Le të ndalemi pak në simbolikat që autori ka përdorur në vepër. Ju do ta imagjinoni këtë vepër në trajtën e një udhëtimi. Pra, metafora që ka përdorur autori është pikërisht udhëtimi. Një udhëtim, siç u thash dhe më herët, i pazakont. Një udhëtim i cili do të vi dhe do t'ju japi një lloj ndjesie të pazakont. Dante do të udhëtoj përmes një pylli dhe duket se aty do të ndeshet me tri egërësira. Pikërisht do të jetë Virgjili, ai që do ta shpëtojë Dante nga këto tri egërësira, dhe së bashku ato do të futen në portat e ferrit. Le të shikojmë simbolikat e përdorura. Pikërisht, në hapjet poemës poeti gjendet në një pyll të dendur. Është simbol i jetës mëkatare. Tri egërësira që do t'i dalin Dantes. Një panter, një luan dhe një ulkon. Pantera, simboli i epsheve njerëzore. Luani, simboli krenarisë dhe dhunës, ndërsa ulkonja është simboli i lakmisë. Nga tre egërësirat, duket se autorin, si që thash, pra e shpëton pikërisht Virgjili. Virgjili në poem, juve do t'ju dali me disa emërtime. Autori shpesh thot mësues, poet, prijës, por të trija këto emërtime na lën të kuptojmë se Virgjili ka rolin e arsyes, të urtësisë, është pikërisht ai që do ta iluminoj personazhin ton, do ta iluminoj në të gjithë të rrugëtim që ata kanë zgjedhur ta bëjmë së bashku. Dhe vazhdoj të theksoj se nuk kemi një udhëtim të zakont, por kemi një udhëtim të pazakont. Një udhëtim që kushdo nga ne do t'i trëmbej udhëtimi në ferr. Gjithsej, kemi 100 kantika. Pra, kemi 3 pjesë, të cilat janë të ndara ferri, purgatori dhe parajsa, se cila nga këto ka 33, pra në total 99, dhe një këngë hyrse që në fakt bën edhe pikërisht atë numrin total që është 100. Dhe duket se sipas Dantes apo sipas epokës, numri 100 ose numri 10, meqense plot pjestohet me 10, kishte jepte idenë e diçkaje të përsosur, unike dhe në harmoni me çdo gjë. Dhe ndërkohë kemi edhe numrin 3 të përdorur, pra siç u thash edhe pak më përpara. Për shembull, vepra ka 3 pjesë, strofat janë të ndërtuar me cilat është ndërtuar poema, janë me nga 3 vargje që quhen tercina. Numri 3 ka funksionin në poem dhe simbolizon Trinitetin e Shenjt, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjt. Pra, vini re që edhe numrat që janë të përdorura duket se kanë një lloj simbolike të veçantë. Shumë interesante për shembull është edhe numri 33. Numri 33 përkon me moshën e Jezu Krishtit në momentin kur ai u kryqëzua. Le të shikojmë rrathët e ferrit. Le të shikojmë udhëtimin që do të bëjë Dante i shoqëruar nga Virgjili në ferr. Janë 9 rrath dhe ferri ka formën e një koni të përmbysur, ku në fakt logjika që autori ndjek është një udhëtim në çdo rreth
Pra, me radhë, ata ndalojnë, pra Virgjili dhe Dante, dhe pyesin ndonjë mëkatar të cilin, për të cilin ata duan të dinë cila është historia e tij dhe pse gjendet këtu dhe çfarë dënimi ka, sepse në të gjithë ferrin ka dënime. Nëse do të ishim ballë njëri tjetrit dhe unë do t'ju pyesja, a jeni ndeshur ndonjëherë me të keqen? Ju patjetër do të më thoshit, patjetër që po. Vini re që një nga detyrat në për ta kuptuar më mirë ferrin, do të ishte ju të ndërtoni ferrin tuaj. Pra, ashtu siç Dante ka vendosur në këtë kont të përmbysur mëkatet sipas mendimit të tij, unë do t'ju sugjeroja që ju të ndërtonit ferrin tuaj. Ashtu siç e mendoni juve, cilat janë të këqija të kësaj bote, çfarë kë do donit që ta vendosnit në rrethin e fundit dhe kë do donit të jepni dënimin më të keq, atë çfarë ju shikoni me mendjen tuaj që vërtet nuk e bën botën më të mirë. E pra, udhëtimi ka filluar që këtu, pra, pasi ai kalon pyllin, në këtë pjesën këtu, ai do të ndalet në portat e ferrit, që është në fakt një tjetër element i rëndësishëm për të kuptuar edhe tronditjen e madhe shpirtërore, kur Dante do të na futet në ferr. Shkronjat janë kapitale, ku të bie në sy se në fakt si e quan vetë Dante udhëtimin që do të realizoj. A i thot, këndej kalohet në qytet të mjerimit. Dhe ajo që është më tronditse, në momentit kur portat e ferrit hapen, a i thot, në portat e ferrit shkruhet, o ju që hyni brend, lini jashtë çdo shpres. Në italisht, ashtu siç Dante e shkruajti, me një italishte në fakt të shkëlqyer që duket se vjen edhe si një provë e apo një si një dëshmi e italishtes së sotme, është o voi che entrate lasciate ogni speranza. Pra duket se s'ka shpresë. Për të kuptuar edhe një herë pse unë vendosa epitetin udhëtimi pa zakont për këtë që do të bëj Dante në ferr. Momenti kur portat e ferrit hapen dhe Dante dhe Virgjili hyn, situata në fakt duket se është e paimagjinueshme. Lukuni njerëzish që janë në ferr, presin të vendosen në rrathët e tyre, duket se e tmerrojnë Danten. E tmerrojnë aq shumë sa ai fillon të qaj, nuk arrin dot të kuptoj se si mund të ketë kaq shumë mëkatar, nuk e ka menduar numrin e madh të mëkatarve. Por është Virgjili ai që do ta qetësoj për ta marrë dhe për të filluar dal nga dal këtë udhëtim që do ta realizojnë të dy. Në rrethin e parë, siç e shikoni, unë e kam vendosur edhe në latinisht, limbi vjen pikërisht është një lloj bordure. Në fakt, rrethi i parë është rrethi më i mirë, sepse këtu Dantja vendosi ata njerëz të cilët kanë lindur për para Jezu Krishtit dhe nuk patën mundësi që të pagëzoheshin dhe duket se ata nuk ishin faj për këtë. Këtu në rrethin e parë mund të gjeni personazhe të njohura për juve, për shembull, këtu do të gjeni Homerin, do të gjeni Ovidin, Hektorin, pra personazhe të cilat në fakt ju i keni dëgjuar dhe nuk është që këta personazhe vuajnë apo kanë një dënim të caktuar, siç do të shikoni në rrethot e tjerë. Fillim me të mbaruar rrethin e parë, ai do të shkojë në rrethin e dytë, por përpara se të shkojë në rrethin e dytë, sigurisht ai do të shikojë edhe mënyrën se si vendosen mëkatarët në përrathët e ferrit. Është Minosi, ai i cili do të dëgjojë mëkatet e njerëzve dhe do të vendosë më pas se ku do të shkojnë ata, në cilin rrath i takon. Rrethi i dytë, mëkati i mishit dhe i pasionit. Në fakt janë ata të cilët kanë kryer tradhti bashkëshortore. Çifte të njohura, siç është Paridi dhe Helena, Tristan dhe Izolta. Por ne
do të shikojmë këtu një personazh i cili vjen nga realiteti i asaj kohe. Janë dy personazhe të njohura, Francesca da Rimini, e cila ishte e njohur për bukurinë e saj në Rimini, dhe Paolo Malatesta, të cilët duket se kanë rënë në dashuri me njëri tjetrin, por Francesca ka kryer tradhti bashkëshortore sepse ishte e martuar me vëllain e Paulos, Gian Giotto Malatesta. Është një histori dashurie në fakt shumë interesante, të cilin merr përsipër ta tregoj vetë Francesca, dhe duket se kjo i ka sjell në rrethin e dytë. Rrethi i dytë në fakt është ka një dënim sepse të gjithë këto çifte, të cilët dikur kanë qenë bashkë në jetën reale, në ferr ata duhet të qëndrojnë larg njëri tjetrit për shkak të fryrjes së një ere të madhe, dhe në fakt kjo duket se e intrigon akoma më tepër situatën. Dante ndalet bashkë me Virgilin dhe kërkon që kur era të ndalet, ndoshta Paolo dhe Francesca do t'i tregojnë atyre se çfarë ka ndodhur me njëri tjetrin. Paolo nuk flet. Gjatë gjithë kohës, ai vetëm loton. Ajo që e tregon historinë do t'jetë Francesca. Do t'jetë një histori e dhimbshme, një histori që qartazi tregon romanticitetin e rënjes në dashuri, por nga ana tjetër palumturinë e Francescës për martesën që ajo ka bërë me Gian Giotto Malatestën. Në momentin kur ata kanë shkëmbyer puthjen, duket se Gian Giotto i ka kapur në flagrancë dhe duket se historia e tyre ka mbaruar aty. Gian Giotto i ka vrarë të dy, dhe Paulon edhe Francesca. Kështu, sigurisht që ne na vjen keq për dy personazhet, por ndërkohë nga fjalët e Francescës ne arrim të kuptojmë aspekte të humanizmit që kërkon Dante të na japi përmes të folurës së saj. Ai thotë dashuria në shpirtra fisnik. Është pikërisht një element i cili na tregon që është atributi njeriut, rënja në dashuri. Dhe duket se Francesca nuk është bërë fare pishman për atë që ka kryer, sepse duket se ajo e dashuron Paulon. Madje, një moment ajo mallkon, thot, në kaina raft, ai që na solli ne këtu dhe nuk na la të gëzonim dashurinë. Dante e dëgjon me kureshti historinë e Paulos dhe të Francescës, ai bie në tokë, kuptohet, emocionohet, sepse i kujtohet dashuria e tij e paralizuar me Beatricën, dashurinë e jetës së tij. Dhe kështu, në rreth pas rrethi, ju do të shikoni se në fakt Dantja do të realizojë një udhëtim interesant, duke na njohur me personazhe që bëhen më interesant kur ato vinë nga realiteti, sepse një pjesë e mirë e personazheve që Dante përdori në këtë vepër ishin edhe personazhe që e kanë shoqëruar atë në jetën e tij të përditshme, madje edhe disa nga kundërshtarët e tij politik duket se i ka vendosur në ferr. E pra, në rrethin e tretë kemi Gryksit. Në rrethin e katërt kemi Kopracët dhe Dorlëshuarit. Në rrethin e 5 kemi Zemërakët. Në rrethin e 6 Heretikët dhe Epikurianët. Kemi Dhunuesit në rrethin e 7 dhe në fakt sa më poshtë të shkojmë duket se koni vërtet mbyllet, por duket se zjerohet në drejtim të në lugjeve që ka. Për shembull, tek Dhunuesit janë 3 nën rradhë të tjera ose lugje që i quan autori. Tek mashtruesit janë 10 lugje të tjerë, pra autori këtu ka përfshirë me termin mashtrues një sër njerëzish, për shembull fallxorët, ata që krijojnë dasi mes njëri tjetrit, rufianët, papët të cilët kërkojnë të marrin paratë e kishës, pra duket se brenda rrethit të 8 të mashtruesve ai ka vendosur edhe personazhe të tjerë, mëkatar të tjerë, dhe i rikthehet përsëri konceptit të tradhtisë. Por shumë interesante, tradhtia tani kemi tradhtin e familjes, kemi tradhtarët e Adheut dhe në fund fare, pra në pjesën e fundit këtu, autori na ka vendosur tradhtarët e miqve, ata që tradhtojnë miqt. E pra këtu, në pjesën e fundit, autori ka vendosur Brutin, Kasin dhe Judën. Bruti dhe Kasi që tradhtoi Julë Cezarin, ndërsa Juda
që trajtoi Jezu Krishtin. Të gjithë këto personazhe që janë të gjendura, që janë të gjendur në ferr, të tërë janë të dënuar, të tërë vuajnë dënime dhe duket se në fakt nga të trija pjesët e komedisë synore, ferri duket se është edhe pjesa më intriguese për t'u lexuar nga lexuesit. Kështu që për ta pasur edhe më të qartë, unë do të sugjeroja që juve ta lexonit ferrin për të gjykuar vetë ju për mëkatet që Dante ka përfshirë në këtë vepër. Le të shikojmë së bashku një fragment nga Ferri, është kënga 10, Farinata i Umberti dhe Cavalcante Cavalcanti, do tjetë nga rrethi i 6, pra jemi tek heretikët dhe epikurianët, pra në këtë pjesë jemi, unë do t'a lexoj dhe ndërkohë do të bëj edhe komentet e duhura që ju të keni parasysh. Njerëzin që brenda varësh këtu shtrihet, a ka mundësi me i pam? Kapakët, ja, të gjithë janë hab, e sogje kund s'po shihet. Çfarë duhet keni parasysh këtu? Pra, unë thash dhe pak më herët. Gjithë logjika e udhëtimit është që Dante dhe Virgjili shkon rreth më rreth dhe ai ndalet dhe pyet se cili është mëkati që kanë kryer, çfarë dënimi vuajnë dhe cila është historia që i shoqëron ata. Dante i udhëhequr nga Virgjili arrin në rrethin e 6 të ferrit, ku dënohen njerëzit që nuk besojnë dhe heretikët. Këtu duhet të ndalemi për të kuptuar pak më mirë, pra ne thamë edhe pak më herët, është një vepër që në thelb ka patjetër ndikim fetar, Trinia e Shenjtë, Ati, Biri dhe Shpirti i Shenjtë dhe Dante kursësi nuk mund të linte jashtë edhe ata të cilët nuk besonin, heretikët apo epikurianët të cilët mendonin se trupi vdes bashkë me shpirtin. Pikërisht këto Dante i ka vendosur në rrethin e 6. Këta mëkatar, pra heretikët, janë të vendosur në varre me kapak. Dantja kërkon nga Virgjili që të ketë mundësi se si mund të njihet me këta të dënuar dhe si mund të marri atë historinë e tyre apo thelbin e historisë përse gjenden këtu. Varret përhapura në mban këtu janë të epikurit me pasuesit e vetë, që thonë, vdes trupi dhe shpirti gjithashtu. Pra, si që thash dhe më herët, vini edhe rolin që ka Virgjili, pra Virgjili është sqarues, ai e sqaron mirë dhe fort se çfarë në fakt realizohet brenda një rrethi, pra çfarë ka ndodhur dhe çfarë dënimi marrin njerëzit. Sa për kërkesën që prej meje pret, këtu tash do të kënaqesh pa vënë. E jo veçaq, por edhe sa s'më flet. O prijë, sinalt, thash, heshtun, veç se dua që fjala te për e gjatë mos më marri ko, këtë gja më kemsu. O ti Toskan, që në këtë qytet prej zjarri, i gjallë për shkon të e fol me kaq njerëzi, të lutem, ndalë mu pak këtu të gvari. Atere, i shikojmë pak elementet, vinire o prijë sinalt, që unë e kam nxjerë për ta kuptuar, sepse ju du të ndeshni shumë shpesh këtë elementin që në fakt vedantja i referohet Virgjilit. O ti Toskan, me këto fjali drejtohet një i dënuar Dantes, duke e njohur nga gjua. Dantja është nga krahina e Toskanës, pra është i njohur dialekti që përdoret në Toskanë dhe duket se është edhe kryeqendra e Firencës, pra ka kryeqendër Firencën, që ishte një nga qytetet më të famshme për sa i përket kulturës, artit, letërsisë e kështu me radhë. E folmja jote e thot për bukuri, se të pas ka lindur atë mja jonë fisnike, të cilës ndoshta i dhash si shumë mërzi. Nga një prejk arkash doli me vërtik, ky zamëra pa pritur si rufe, pra vrik ju qasa pri si tim prej frike. Shumë interesante është për të kuptuar në momentin kur Dantja e dëgjon zërin e të vdekurit në fakt, ai trëmbet dhe shumë njerëzore, shikoni vargun ju dhe vrik ju qasa prisi tim prej frike, për ta bërë edhe të besueshme atë që vetë Dantja është duke kaluar.
Atmja jon fisnike, Atmja është Atdheu, fisnik është Firencia. I dënuari pranon në vargun tjetër të vendlindjes që mund t'jetë bërë ndonjë dëm. Siç kuptohet në fer, rjeta toksore, duket se vazhdon ende të dënuarit, duket se kanë mall për ato që kanë lënë në tokën në jetën e përtejme. Ju qasa prisi tim prej frike. Kjo frik na bën të imaginojmë edhe për masat e frikshme që duket se i dënuari ka pasur në momentin kur del nga varri. Por ai ma pat, sili u matan, ku je? Pashi atje ku doli farinata, me brez e nalë të tanin ja ku e ke, pa thën a i mirë, sytë ngullë ndër syja pata, e ngrihej a i me gjokë se balë krenar, thue po i kanose i feri si shtrëngata. Pran varri ti, kur kamba vend më zu, më pa një hopë, ma ndej tu e mpyet, si rand ma pat, kush qenë të parët e tu? Unë që të flasë, po kisha dëshirë vetë, të gjithë po i fshe, asnjanin ja numërova, pra pak i qoj, a i vetullat për pjetë. Atere, le të shikojmë pak, çfarë po ndodhë në këtë fragment. Për para syve të Dantes, ngrihet Farinata degli Umberti, që është në fakt kundërshtar i Dantes. Pak më herët unë ju thash që përveç personazheve të cilat nuk janë reale, Dante preferoi të vendoste edhe personazhe reale, por vendosi dhe ata të cilët ai kishte kundërshtar në fakt në politikën që ai bënte, dhe ky ishte një nga kundërshtarët e Dantes, Farinata degli Umberti. Dantja ishte gibelin, ndërsa Farinata ishte guelf, kështu që binin ndesh me parimet e tyre të partisë. Krahasimi me një shtrëngat që kanos ferrin, vetë ferri është një shtrëngat e madhe, po krahasimi që autori ka bërë këtu, në fakt, e jep fare qartë madhështinë e figurës që edhe në ferr nuk e harron luftën politike. Prandaj edhe ka tension mes momentit kur ata diskutojnë me njëri tjetrin. Dantja duket se kërkon të thotë dy fjalë kundërshtarit të tij dhe duket se merr një rol drejtqendrues. E mandej tha, armiqt që të idhta sprova, mua vetë shqise partis aq mi ka dhënë, sa që dyherë me radhë syrë gjyni qova. Indoqe? Po, por këthyen prap nga gjdo anë, jam bajta unë si njan tjetërën herë, po tujt nuk ditën atë mjeshtrime në zanë. Nga gryka e varrit, pak a pak, deri në mjekër, vrik na u shfaqën hije. Besoj, t'ishte ngrejt më ngjunjas shpirti i mjerë. Tu e qa, ma pat. Kur ti na pas ke hy, në për këtë burg të zi, si mend ha, i mbirë ku qenka, e pse nuk është me ty? Vetëm nuk jam këtë rrugë duke ba. Njaj që po mpret aty mprini, thash, që ndosht a guidi ju i se kishte përgja. Vërtik e drejt të këmë tu e overvit, thiri, si the, se kish, asron, a nuk i puth ma djeli sytë ti me drit, kur pas sa pak se unë po rria shuk, për para se ti gjegjem do një fjal, prap u plandos dhe jashtë më suduk. Pra, personazhi i parë me cilën flet Dante ishte Farinata degli Umberti, por këtu kemi një personazh të ri, atëherë le ta shikojmë së bashku. Në momentin kur ka një lloj tensioni midis të folurës Dantes dhe Farinatës, Farinata na i përgjigjet në këtë formë Dantes. Fisi yt, njerëzit e tu qenë armiq me mua dhe më kanë bërë dëm mua, shtëpisë dhe partisë time, por unë për dy herë rresht i dëbova nga Firenze. Dhe Dante i përgjigjet në këtë formë. Ti i dëbove, por ata u kthyen sërish, kurse njerëzit e tu se mësuan më rrugën e kthimit. Ne shikoni pak luftën politike që duket se vazhdon edhe në ferr. Duket se Dantja kërkon të jetë i epërm në raport me Farinatën për të vendosur pikërisht atë epërsinë e tij në raport me të. E pra pikërisht ne duket se ndalemi edhe tek shoku tjetër që duket se del në këtë këngë, është Guido Cavalcanti. Dhe ndryshe nga Farinata, pra që ka një lloj
toni të zemëruar në raport me Dante, duket se Cavalcanti është më i butë edhe duket se shfaqet me lotë në sy. Në fakt, ka një problem Cavalcanti për cilin e pyet dhe në fakt është pikërisht ai e pyet për të birin e tij, se ku është i biri i tij. Përderisa ti, thot Cavalcanti, si një njeri i famshëm, paske ardhur deri këtu, i mbir, pse nuk është me ty? Dhe është pikërisht ky momenti që duket se e bën edhe më lotue situatën, sepse pas kësaj Cavalcanti do të futet përsëri në varr dhe nuk do të dali më. Mjafton koha e një folje për të kredhur në dëshpërim të dënuarin. Pra, Dantja në vend që të thot biri yt Guido nuk ka përgjë Virgilin, por i thot biri yt Guido nuk e kishte përgjë Virgilin, pra e vendos në kohën e shkuar. Pikërisht kjo Cavalcanti i jep një ide të gabuar duke e menduar atë që është i biri ka vdekur dhe kjo e bën pastaj që Cavalcanti të futet në varr dhe të mos dali më asnjëherë tjetër. Atëre, le të bëjmë një përmbledhje të tekstit, sepse sigurisht është një tekst i vështirë dhe kërkon lexim të disa hershëm për të kuptuar ngjarjen, por edhe mënyrën se si Dante i ka qasur dialogjet e tij me dy personazhet, pra me Farinata degli Umbertin dhe Cavalcante Cavalcantin. Në ferë, në vendin ku ndodhen njerëzit, kanë qenë të papërmbajtur, të rrëmbyer, të dhunshëm dhe duket se është mbretëria e figurave poetike, siç thot De Sanctis. De Sanctis është një prej studiuesve më të famshëm të ferrit të Dantes. Kemi një galeri personazhesh heroik, po sigurisht edhe personazhet vërteta, siç është Francesca da Rimini, siç është Pierre de Lavignon, Brunet Latin, Fatin, që duket se kanë rënë pre e pasioneve të tyre dhe duket se gjenden pikërisht në këtë vend që është ferri. Ne do të vazhdojmë të bëjmë koment nga ferri, por unë do t'ju sugjeroja që të nisnit, të fillonit, të lexonit ferrin për ta pasur më të lehtë për të kuptuar këtë vepër kaq të madhe. Faleminderit.